Me gjemi të bajtën, po, nuk përkëthehet... Po, për me gjemi për të bajtën, ka një thirje, një, një ndekim dhe mendim e regjis, në ndekim pak thirje në rjetin social X dhe në platformat të tjera, një thirje për të dalë, për të votuar. Do të diskutojmë pak edhe me tëftuarit, përse e thirje ka i të shpeshta për të votuar. Uh, qytetar, folks, if you are in line to vote, stay in line. Nëse jeni në radhë për të votuar, qëndroni në radhë, zhjini Kamala Harris dhe Tim Walls, është shumë rëndësishme dhe e kam serozisht, pra është një thirje që i bënë Zoti Biden, të gjithë votuzve Amerikanë, të qëndrojnë në radhë dhe të votojnë, pa tjetër të votojnë edhe për kandidatët demokratë për president dhe zëvëndës president. To, to thirje nuk duhet nga surp sur surprizojnë, sepse duke qënë një gare ngushtë Uh, dhe pjesmarja ditën e sot me është intensive, sepse në qovë se kam votuar 85 milion, janë dhe 80 milion të pakten që duhet votojnë, dhe procesi, procesi votimit zjatë, dhe kështu që uh, mund të dekurajohen votuësit. Dhe kjo është faza më përcaktuese, në qovë se diferenca me sondajëve që kemi parë dherë tani dhe uh, rezultatit final uh, do të jetë ndryshme, do të jemë pikërisht të ditë të fundit o dhe orë të fundit, pasi operacioni uh, get out the vote është pjesa më e rëndësishme punës, është të nëmarësh një riun nga shpja ose të ambash në linjë në, atër, në votuesve, atë radhën e gjatë votuësve që të përkëthesh gjithë fushatën të përkëthesh në votë në fundë. Sepse kemi parë që Trump performon mirë tek ajo shtrese cunave, se ka qenë dhe një farë betemi disë cunave dhe gocave kjo këtë radhë në shtetet e bashkuarat Amerikës, gratë në favor të Harris dhe... Në kemi një tjetër thyrje nga kandidat Republikan, nga zoti Trump, e ndekim dhe atë, duat a shikoj pak se si është dhe qasje që kanë politika Amerikanë ndaj votuzve, i ka bërë edhe një video mesajsh, Për shëndetë republikanë, nëse jeni në linjë, really qëndroni well. në linjë. The pra, qëndroni në linjë, edhe në qëse really well, do të duan të largojnë nga radha line, në, në linjë në radha, edhe në qëse do duan të largojnë nga radha, mos i digjoni, qëndroni në radha dhe votoni. Kjo është faqë një farë tensioni, sepse edhe mesajji parë uh, që ishte për Pensilvanin, në cilën të e po ndodh në Filadelfia, po ndodhin probleme law enforcement, autoritetet do aty, të jenë aty, tregon një qasje disi më kritike, më më të tensionuar të, të Trumpit, fakti që thotë mos lejoni që t'ju heqin nga radha, do thotë që ai vë në dyshim në një farë mënyrë uh, atë vullnetin e autoriteteve për të bllokuar zgjedhjet e tij. Mirë, do ndjekim vetëm pak shkëputje, që farë thonë mediat amerikane, ka debate për shifrat, E ndekim disa uh, momente dhe i përsëri në studio, bëjmë këto analizat për rezultatet e para, të cila thonë që është në avantaj, zoti Trump, me gjitha të jemi ende në filim, si e thamë në njërë që ose ndalimi të harta e shërëve bashkurat Amerikës, është mjullur procesi i votimit, ka filluar e nëmërimit në shtetet e lindjes, në stapë shkak të, të uh, masis që ka shtetet e bashkurat Amerikës, në shtetet që janë në perëndim, po vion ende procesi i votimit, më pas do të mbyllet dhe do filloj procesi i numrimit.